Deputetët demokratë Ervin Saljani dhe Luciana Boçi denoncuan nga Elbasani atë që e cilësuan rënje të qytetit nën pushtetin e bandave dhe fshehjen që sipas tyre policia i ka bërë dy ngjarjeve të cilësuara kriminale. Saljani tha se mbrëmjen e së hënës në qytet ka pasur përplasje me armë, ndërsa javë më parë është djegur makina e dhëndrit të kryebashkiakut, ngjarje sipas tij të paraportuara nga policia. E njëjta situatë ka ndodhur edhe javë më parë kur bandat kërcënojnë dhe i djegin makinën dhëndrit të kryetarit të bashkisë, që azim se i dini dhe po njësoj policia e shtetit nuk bën asnjë lajmërim. I pyetur për përplasjen e pretenduar, Saljani tha se Partia Demokratike ka prova me zë e figurë që nuk i publikoi. Kanë sjell informacione, kanë sjell video, audio se si dëgjohen të shtënat me armë. Por në një reagim, Ministria e Brendshme thotë se dy ngjarjet e pretenduara të fshehura janë raportuar në faqen zyrtare të policisë së shtetit, përkatësisht më datat 23 mars dhe 31 korrik. Në njoftimin e parë bëhet me dije djegje e një makine në pronësi të një firme, ndërsa rasti i dytë i referohet një denoncimi që pretendon vjedhjen e mjetit me armë. Tiran dajt, por në këtë rast nuk ka patur asnjë të shtënë në Elbasan. Akuzat e përsëritura dhe përbaltja kanë vetëm një qëllim, të rrisin artificialisht tensionin, të priqin imazhin e vendit në kulmin e sezonit turistik duke pretenduar cënimin e parametrave të sigurisë, thuhet mes të tjerash në reagimin e Ministrisë së Brendshme.